Mirë, shkojmë pak në Kiev. Është presidenti Amerikan Joe Biden në këto momente, pasi ka zhvilluar sot një vizitë surprizë, duke se ka një mesazh për popullin Ukrainës, ndërkohë që bëhet një vit nga agresioni rus në Ukrainë. We build a coalition of nations from the Atlantic to the Pacific, NATO in the Atlantic, Japan in the Pacific, I mean, across the world. The number of nations stood up, over 50. Help Ukraine defend itself with unprecedented military, economic, and humanitarian support. We united the leading economies of the world to impose unprecedented costs that are squeezing Russia's economic lifelines. Together, we've committed nearly 700 tanks and thousands of armored vehicles, 1,000 artillery systems, more than 2 million rounds of artillery ammunition. Mirë, është në këto momente zoti Biden duke theksuar aleancën e jashtëzakonshme të vendeve kryesore të perëndimit të NATO-s, Japonisë, por dhe vende të tjera që u bashkuan së bashku për të qëndruar në krah të Ukrainës pas agresionit rus atje. Presidenti Biden ka nënvizuar ndërkohë edhe mbështetjen ushtarake me armatime, me tanke, me mbrojtje raketore dhe armatime të tjera që janë dhënë Ukrainës gjatë kësaj kohe për të përballur me agresionin rus. Air surveillance radars to help protect Ukrainian people from aerial bombardments. Një vit më pas, Kievi po qëndron, Ukraina po qëndron, demokracia po mbijeton. Është ky mesazhi i përcjell nga presidenti Biden në Ukrainë, një mesazh në fakt që prek mbar botën, pasi është konsideruar vazhdimisht që rënja e Kievit do të thotë rënje e demokracisë dhe një kërcënim edhe për vendet e tjera të perëndimit. The cost that Ukraine has had to bear has been extraordinarily high, and the sacrifices have been far too great. They've been met, but they've been far too great. We mourn alongside the families of those who've been lost to the brutal and unjust war. We know that there'll be very difficult days and weeks and years ahead, but Russia's aim was to wipe Ukraine off the map. Putin's war of conquest is failing. Russia's military has lost half its territory it once occupied. Young, talented Russians are fleeing by the tens of thousands, not wanting to come back to Russia. Not just fleeing from the military, fleeing from Russia itself, because they see no future in their country. Russia's economy is now Rusia u mundua ta fshinte Ukrainën nga harta, por nuk ja doli, edhe pse dërgoi mijëra trupa. Teksoi presidenti amerikan, i cili ka premtuar $500 milion shtesë në ndihmë për Ukrainën. Paketa asistencës do të përbëhet nga më shumë pajisje ushtarake të tilla si shtiza, municione, artillerie e të tjerë, por deri tani Shtetet e Bashkuara kanë kundërshtuar kërkesën e Kievit për të dërguar avion luftarak në Ukrainë. God knows what he's thinking, but I don't think he's thinking that. But he's just been plain wrong. Plain wrong. And 1 year later, the evidence is right here in this room. We stand here together. Mr. President, I'm delighted to be able to repay your visit to our country. In Washington, not long ago, you told the Congress, quote, "We have no fear, nor should anyone in the world have it," end of quote. You and all Ukrainians, Mr. President, remind the world every single day what the meaning of the word courage is. From all sectors of your economy, all walks of your life. It's astounding. Astounding. Remind us that freedom is priceless.
It's worth fighting for as long as it takes, and that's how long we're going to be with you, Mr. President, for as long as it takes. Ne do të mbështesim Ukrainën për aq kohë sa duhet, do të mbështesim presidentin Zelenski. Ka qenë ky mesazhi ndërkohë që ka kujtuar presidenti Biden dhe vizitën e presidentit Zelenski në Washington në pak muaj më parë.